Partia Demokratike ka premtuar se do rishikoj çdo koncesion të dhënë abuzivisht nga qeveria dhe do paguhet nga taksat e qytetarëve shqiptar. Në një deklaratë për media, deputeti Fatbard Spahia deklaroi se qeveria e majt po zhvat qytetarët me koncesionin e check-upit, një fakt ky që sipas tij konfirmohet dhe në gjetjen e kontrollit të lartë të shtetit. Në raportin e tij të fundit, kontrolli i lartë i shtetit përvoj si plotësisht të vërtetë denoncimin e Partisë Demokratike se koncesioni check-upit është simboli i korrupsionit të koncesioneve të qeverisë Rama. Raporti i KLSH-s konfirmon se pambarësisht se analizat e check-upit i ka kryer vetëm 26% e popullsisë, kompania e Vil Manushit, kliente dhe sponsore e Edi Ramës është paguar me 22 milion euro, 7 prej të cilave për analizat të pakryera kur. Ky abuzim skandaloz me taksat e shqiptarëve për një shërbim të padhënë është vënë në duke për të dytin vit radhazi edhe nga kontrolli i lartë i shtetit, duke theksuar dy një linja korruptive që favorizojnë kompaninë sponsorizuese të kryeministrit. Linja parë është pagesa prej 2.1 milion euro në vit që KLSH e klasifikon si dëm në buxhet, sepse koncesioni Vil Manushit është paguar për rreth 125.000 vizita të pakryera. Linja dytë korruptive është një skandal po aq i madh që implikon drejtorinë e tatimeve, e cila sipas KLSH-s ka rimbursuar 1.8 milion euro TVSH për koncesionarin e check-upit pavarësisht se ligji i përjashton shërbime shëndetësore nga detyrimet tatimore. Për t'u dhënë fund abuzimeve prej disa milion eurosh, KLSH ka rekomanduar rishikimin e kontratës, nga e cila duhet të eliminohen pagesa për shërbimet e pakryera. Deri tani, qeveria nuk i ka zbatuar asnjë nga rekomandimet e KLSH-s, sepse koncesioni check-upit është ideuar prej fillimit si një grabitje për shqiptarët. Në një vend ku prokuroria nuk do të ishte nën kontrollin e kryeministrit, zyrtarët më të lartë të Ministrisë së Shëndetësisë dhe të Drejtorisë së Tatimeve sot duhet të ishin në burg për abuzim flagrant me fonde publike në favor të një kompanie private të lidhur direkt me kryeministrin. Shëndetësia sot është më keq, sepse Edi Rama, Ogerta Manastirliu dhe Ilir Beqja kanë zgjedhur të japin miliona euro Vil Manushit dhe klientëve të tjerë të qeverisë, në vend që të investojnë për të mbajtur në Shqipëri mjekët dhe infermierët, si dhe për të siguruar shqiptarëve shërbim shëndetësor me standarde. Partia Demokratike është vendosur të anulloj koncesionin e dështuar të check-upit dhe çdo koncesion tjetër korruptiv. Me ligjin e ndryshuar antimafia, çdo pasuri dhe qindark e grabitur do të kthehet shqiptarëve. Partia Demokratike konfirmon dhe njëherë publikisht se është vendosur të anulloj koncesionin e dështuar të check-upit dhe çdo koncesion tjetër korruptiv në kurriz të parave të shqiptarëve.